Policia Durësit ka zbardur vjedhin një biznesi privat, të shqitit së baterive të automjetëve dhe a i të të ishin pikërish dy punojnës të dyqanit. Shqitësi dhe magazinjeri kishin bashkëpunuar njëri me tjetrin, duke vjedhur më shumë se 350 bateri të lojve të ndryshme së dhe sasi vaj lubrifikues. Denoncimi i konstatimit të vjedhës bëri që specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë në Durrës, në bashkëpunim edhe me prokurorinë rreth të gjysor të Durrësit, të nisin hetimet. Pas i punë hetimore 2 uniformat blu kanë ndaluar dy shtetas në akuzën e vjedhës duke shpërdoruar detyrën dhe të vjedhës në bashkëpunim. Sipas burimeve policore, në pranga kanë dhënë shtetasit me iniciale rëgë e 23 vjeqë dhe fëtë e 28 vjeqë të dy banuas të durës. Gjithashtu është shpallën në kërkim dhe pëpunot për kapin dhe një personit të tretë bashkëpunuas. Të tre shtetës i takuzuar në bashkëpunim me njëri tjetrin, në periullën që është shorë gusht e këti viti, në mënyrë sistematike dhe duke shpërdëruar dhe tyren, ka në vjedur më shumë se 350 bateri makinesh dhe vaj lubrifikant.